Atëherë kemi një protestë e cila ka problem numrat. Se problem numrat? Pjesëmarrja nuk ishte ajo që pritej. Mendoje më shumë. Kishte disa ditë që thuaj që do kishte të paktën 2 javë që do jetë një protestë e madhe ajo datës 7 dhe aq më tepër që janë mbledhur edhe nga rrethet. Të them të drejtën, ndoshta kjo ka lidhje me atë perceptimin se në protestë do kishte dhunë. Do kishte dhunë dhe qytetarët nuk janë bashkuar. Kjo i tërheq qytetarët normal. Sepse besoj që Partia Demokratike ka më shumë numra se sa kaq. Por gjithsesi protesta lëpër dëshuar. Pastaj dhuna, unë nuk e di pse i thonë mos bindje civile. Kjo është pastaj dhuna diskutojmë në shpik tjetër. Nuk është mos bindje civile në gjykimin tënd kjo që po ndodh? Kjo është civile parë deri tani. Mos bindje civile e ka shpikur Gandhi, është mos bindje paqësore e qytetarëve ndaj shtetit, po kjo nuk bëhet në vende të vogla si neve. Bëhet në vende të mëdha ku ai që bën mosbindjen civile te kalon disa herë me popullsia atë që do të nështroj, siç ishte Anglia me Indin, ku raporti ishte 1:20. Kështu që kjo është më tepër një përplasje e dhunshme, e cila mendoj që nuk është produktive, të paktën për Partinë Demokratike. Vërtet ka premtuar Berisha që unë nuk do jem si Luli, sepse edhe Basha i ka bërë ato të vetat në kohën që bënte protesta. Mendoj që pika e forcës se një partie nuk është se sa harrin të godasësh edhe të shkatrosh. I ka bërë edhe Partia Socialiste dhe në fund u detyrua të bënte marshin ndjetro, dhe të bënte aleancë. Qoftë pas 21 janarit e bëri një marsh. Pra, detyrua të bënte aleancë me LSI-n që të vinte në pushtet, sepse në fund vlen numrat dhe vlen ajo vota gri e cila nuk tërhiqet me këtë lloj dhune që ka në rrugë. Mirë, se do ndalemi aty nëse dhuna do e shkaktoj këtë që po thua ti, pra që do ta tërheqi edhe fashën gri të qytetarëve. Shiko, jemi në fillimet e fushatës elektorale. Jemi akoma, sepse fushata elektorale ka filluar. Por nëse vazhdon e ndiqet kjo strategji, ti mund të tregosh që je kundërshtar i Ramës, por nuk tregon që ja ke dalë të mbledhësh votat e atyre që të bien në shtet. Okej, Basir. Për këtë që kemi parë deri tani, se kemi kohë ta analizojmë më pas. Unë kam ndjekur protestën duke qenë pjesë e saj. Ti ishe aty? Po, ishe pjesë e protestës? Qënë nga ora 6. Dhe si ishte nga? Qënë nga Seliepe, Dos, në Bulevard. Dhe nuk është e vetja protestë, po të i kam ndjekur të gjitha protestat edhe Bashkia edhe në Bulevard. Po? Edhe profesionalisht edhe opozitarisht në dy mënyrat. Unë pash një potencial revolte zemrimit të pashfrytzuar. Të pashfrytzuar? Të pashfrytzuar. Kush nuk arriti ta shfrytzonte? Nuk arriti ta shfrytzonte PD-ja? Apo?